Nëna 37 vjeçare e hodhi fëmijën 6 vjeçar nga balkoni. Një orë pas këtij akti, nëna kishte hedhur edhe veten nga kati i 4 të ndërtesës. Drama familjare ka filluar rreth orës 9 të mëngjesit. Fqinjet që ishin të pranishëm në këtë ngjarje tregojnë se pamja ishte e tmerrshme, por që askush nuk priste se ajo vërtet do të kryente një akt të tillë të tmerrshëm. E lusnin mos të kërcej, por ajo kur nuk do dëgjonte askënd. E lusnin babai dhe nëna e saj. Gruaja ishte e qetë dje dhe na përshëndeti. Këtu qëndrojmë çdo ditë. Nuk e di nga doli kjo, theksuan dëshmitarët okular. Gruaja, përndryshe avokate, paraprakisht ishte ngrindur me bashkëshorti. Pasi është mbyllur në shtëpi, ka kërkuar nga fqinja që ta kapin fëmijën, para ndërtesës për ta shpëtuar atë për të cilin nëna ishte kërcënuar se do ta hedh. Nga sektori i punëve të brendshme kanë dalë në vend ngjarje dhe është kryer ekspertizë. Hetimi vazhdon akoma. Në rrjedh është një anketim i fqinjeve që përcaktohen shkaqet, deklaroi Liza Bandevska, zëdhënëse e Ministrisë së Punëve të Brendshme në Shkup. Gjendja e fëmijës tani është e qëndrueshme, por është në mbikëqyrje të vazhdueshme. Nëna ka thyrje të brinjeve dhe është në rrezik për jetën. Ata janë vendosur në repartin e kujdesit intensiv në qendrën emergjente.